ka filluar të përgatitet struktura për të votuar gjithë emrat që pam. Shabani, si të duken emrat që 50% e tyre do t'jenë, një pjesë e tyre do t'jenë drejtuesit e rinj të strukturave organizative të Partisë Demokratike? Ka Risi, Katëreja? Të janë fosile, fosile politike të shekullit parë pa erës sonë, qëka e bënd të rëndësishme, do thënë imediate, nevojën për një alternativë në këtë vend. Do më thënë, unë kam qenë 3 vjeç kur Berisha është bërë president, tani kupton, kam kanë flokët, ka dalë mjekra, edhe shof akoma Berishën që shikohet si shpresë. Do më thënë, qartazi, kjo parti është një bunker, ka ndërthuj bunker për halët e veta, me thash, do më thënë, unë nuk jam arkeolog, s'kam në interes, do më thënë, për të studiuar fosile politike, thelbi është, këtu vëndi ka nevoj për alternativë. Edhe po doja nuk është një alternativë, po thoni me Berishën në krye dhe me... Ata kanë zjedhur të merren me të shkuarën, pun për ta. Problemi është që do bëjmë, sepse Edi Rama ka qenë 98 në pushtet. Dhe në qofë se vëndi nuk ka alternativë, alternativa që njerëzit kanë është ikin, edhe po ikin. Do të thënë, këtu po të shikon... Nuk ka fare shpresë, do të thënë, sa do që Partia Demokratike... Po qa shpresë mund këtë Berisha dhe një... Po qa shpresë e Berisha dhe një... Po ristrukturohet, po riorganizohet... Po ristrukturohet Berisha, po a e hoqim... Do luftën me qeverin, a e hoqim 97, e hoqim 2013, qa ka ngell pa bërë Berisha? Nuk ka asnjë interes për qëfar ndodhë në PD, për sa kohë është Berisha në krye. Po qa ka ngell pa bërë? Qa ka lëm pa bërë Berisha në 13 vjetë në qeverisin e vëndë? Qa i ka ngell pa bërë? Do më qa ka pas mundësi, e ka bërë. Me të njëtën kabinet, njëtën njëre që ka të shi. Thelbi këtu është që vëndi ka nevoj për alternativë. Në 2000, ne kishim 950.000 se kishim një qeshorin dje.